Derisa faza e pare registrimit po vion, partit e ndetë të ndara nëse duhet registruar ose jo. Ministri punëve të jashtë me Bujar Osmani deklaroj se ka disa arsye se përse qytetarët duhet të registruhen. A i bëri thirje qytetarëve jashtë vendit që të jenë sa sama aktiv në shpërndarjen e informacioneve për rëndësin e registrimit. Unë një bëjë thyrje të gjithve që të jenë aktiv në shpërndarën e informacioneve në diaspor për registrimin, se procesi është i lekt dhe proceset do të mundësën numër të matë të përfitimeve para se gjitha shpërta, sepse numrat të sakneve nga mundësën të vërtëtojnë prioritetet për distribuim të përfacive tona konsulore në shërbime që ju japim. Nga lesë dhe mëja për mes një njoftimjeve njëherë kujtojnë se bojkotimi i registrimit të popullësisë është vej kontribuoj në zhvillimin e shtetit. Registrimi në prit do të zbatohet me respektim të plot të protokolleve shëndetsore dhe masave për mbrojtje nga koronavirusi. Shëndetit do të jetë tërsisht i mbrojtur, si për regjistruesit, ashtu edhe për qytetarët, dhe procesi regjistrimit do të jetë i sigur nga aspekti shëndetsor. Nga ana tjetër, nga vëmëro të mëneja opozitare, thonë së është që me të mbahet registrim, kur Macedonia numëron 3607 personat të vdekur nga Covid-19. është shmendori të organizohet registrimi kur kemi pikun e tret nga COVID-19. është shmendori të organizohet registrim kur numëri rasteve aktive është 17.472, ndërsa numëri të infektuarve gjdo dit është 4 shifror është shmendurit të organizohet registrim kur vaksina kunder COVID-19 nuk ka dhe kur registruesit nuk janë imunizuar. Si pas të dhenave të entit shtetëror të statistikave, dheri tani janë registruar 153.574 mërgjimtar që jetojnë përkosisht jashtë vendit.